lutja bëhet në fillim që Allahu të bekojë dhe nëse Allahu të bekon, ka gjithmonë zgjidhje. Atëherë nëse ka probleme vërtet të mëdha, që shikojnë që për momentin nuk kemi ndonjë zgjidhje, i bie që ne tani do lutemi, jo tani nuk ka më lutje. Ti mund të lutesh Zotit që Allahu të ndihmojë, por përpara se ti lutesh, do të çohet haku i secilit në vend. Pra, nëse më ka hyrë në hak gruaja, haku do të shkojë në vend, nëse unë i kam hyrë në hak gruas, haku i saj do të shkojë në vend, pra secili duhet të gjejë të drejtën e vet. Që do të thotë, përpara se ti lutemi Zotit për zgjidhje, duhet kuptojmë se cili prej nesh ka bërë zullum, cili prej nesh ka bërë padrejti, cili prej nesh ka shkelur rregullat, cili prej nesh nuk po ecën me urdhra të hyjnor të Allahut xhelel xhelalu, cili prej nesh është duke mbajtur arrogancën e vet për ta nënçmuar tjetrin, cili prej nesh ka 1 2 3 4 5 probleme, domethënë që s'duhet i kishte, sepse ky ka ndryshuar rrjedhën, ky ka ndryshuar domethënë mirësinë dhe begatinë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj dhe Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: Dhalike, bi enna Allahe, lem jeku mu gajira ni'meten en amaha ala kaumin, hata ju gajiru ma bi enfusihim. Andaj dhe Allahu i madhërisëm nuk e ndryshon mirësin dhe begatin, apo bekimin që ka dhenë njerëzve, vetëm nëse ata e ndryshojnë vetë trajtën e këtyre mirësive. Pra Allahu më ka dhenë mu një qetësi shpirtërore, më ka dhenë mu një bekim brenda martesës, dhe unë tani nuk du të ecë më me këtë bekim, por mashtrohen për ta prishur këtë bekim, mashtrohen për ta ndryshuar mirësin e Zotit, atëherë dhe Zoti e ndryshon gjendjen tonë, për nga më e mira, nga më e keqja. Pse? Sepse vetë kërkuam diçka të tillë. Nuk ka mundësi që njeriu me sinqeritet ti lutet Zotit për bekim dhe pastaj mos e pres bekimin Allahut. Pastaj të vi bekimi dhe unë nuk duhet të jetoj me bekimin Allahut xhelel xhelalu. Patjetër që lutja me sinqeritet në fillim, nëse Zoti ta pranon, patjetër duhet jemi të bekuar. Nuk e ndryshon gjendjen Allahu i madhërisëm nëse neve i menaxhojmë siç duhet mirësitë e Zotit. A nëse Zoti ta sjell mirësinë, ta sjell begatinë dhe ne nuk ditëm ta gëzojmë, nuk ditëm të jetoj me këtë bekim, nuk ditëm të lumturohemi me bekimin Allahut xhelel xhelalu, atëherë gjendja do ndryshojë dhe këtu nuk ka më nevojë për lutje, por ne duhet të kthehemi tek Zoti, të urdhrat hynor, të kthehemi te të drejtat, domethënë, që na takojnë, atëherë do të rikthehet domethënë jeta e mirë dhe qetësia martesore.